Përshëndetje të ndëruar shikues të Radio Televizionit e Kosovës. Sot në kuadër të emisionit Medika do të hulumtojmë rreth sëmundjes së diabetit, ku së bashku me ekspert shëndetësor të fushës, do të mundohemi që përmes këshillave të tyre të ndihmojmë sa do pak atyre pacientëve që vuajnë nga kjo sëmundje. Diabeti është një sëmundje kronike që karakterizohet nga niveli i lartë i sheqerit në gjak. Ka disa lloje të diabetit, por diabetit tipit 1 dhe 2 janë më të njohurit. Në diabetin e tipit 1, trupi nuk prodhon insulin, ndërsa në diabetin e tipit 2, trupi nuk e përdor insulinën siç duhet. Simptomat e diabetit përfshijnë urinimin e shpesht, humbjen e peshës dhe probleme me shikimin. Menaxhimi i diabetit përfshin një kombinim të ushqyerjes së shëndetshme, aktivitet fizik dhe në disa raste trajtim me insulin ose medikamente të tjera. Është e rëndësishme të monitorohet rregullisht niveli i sheqerit në gjak dhe të ndiqen udhëzimet e mjekut për të parandaluar komplikacionet e mundshme si dëmtimin e veshkave, syve e të tjerë. Në çështje e përgjithshme ndaj diabetit mund të ndihmojë në menaxhimin e sëmundjes dhe në mbajtjen e një jete të shëndetshme. Diabeti mellit apo sëmundja e sheqerit është një sëmundje kronike, e cila karakterizohet me rritje të sheqerit në gjak. Si rezultat i këtij sheqeri pa menaxhuar më pas vijnë edhe komplikimet e ndryshme, të cilat disa janë akute, disa kronike. Mirë po, nuk do të thotë që po e patët sëmundjen e sheqerit do të keni të gjitha këto komplikime. Është sëmundje e cila menaxhohet shumë mirë me aktivitet fizik, me dietë të veçantë, të ushqimit të shëndetshëm dhe normalisht me medikamente dhe atëherë kur është e nevojshme edhe me insulin. Shenjat e përgjithshme të cilat e identifikojnë këtë sëmundje janë pirja e madhe e ujit, nevoja e madhe për të marrë ushqim, urinimi i shpashtë, humbja në peshë, lodhja, infekcionet e ndryshme, ndonjëherë shregullimet e yndyrnave, tensioni i lartë. Këto zakonisht e paraprin një diagnozë të diabetit. Jo të gjitha munden me qenë prezente, mjafton 2 ose 3 nga këto shenja. Dhe varësisht nga mosha, nga njëherë nga konstitucioni, janë të identifikume dhe disa veçantisa i përket diagnozës. Për shembull tek të rinjt apo tek fëmijët identifikohet me gjendje të lodhjes ose humbjes në peshë, humbje e madhe në peshë, e cila shpesh kërkon trajtim urgjent ose vjen në raste të ketoacidozave diabetike. Këto raste zakonisht duan intervenim urgjent. Pse thash zakonisht tek të rinjt është pak më rëndësishme diagnoza dhe ma akute, ma emergjente, sepse këta pacient ka nevoj të me njëhershme për trajtim me insulin. Kjo do të thotë se etiologia apo mënyra se si ata e fitojnë sëmundjen e sheqerit ka të bëj me autoimunitetin, shkatrimin e shpejt të qelizave të përgjithse, faktikisht për sekretim të insulinës. Nga ky çrregullim autoimun, këto qeliza mbeten jashtë funksionit për të sekretuar insulinën dhe me këtë rast rritet sheqeri. Rritet sheqeri sepse insulina është hormoni i cili e bartë sheqerin nga gjaku në indet apo qelizat e të gjithë trupit për të cilat është nevojshme ky material energjik për të funksionuar. Sa i përket klasifikimit, kemi diabetin tip 1, ashtu si që thash tek të rinjët, karakterizohet si forma e të rinjëve apo fëmijëve, diabeti i të rriturve apo diabeti tip 2 dhe diabeti gestacional apo diabeti shtazanis. Këto tri forma njihen edhe në popullatën e gjerë. Ndërsa ka forma edhe më të rralla, të cilat kanë të bëjnë me çrregullimet gjenetike të receptorëve të insulinës apo mos njohjen e saj, të cilat po ashtu gjejnë trajtim dhe trajtohen shumë mirë. Disa format të tjera më të rralla janë edhe diabeti, një prej tyre i të rriturve, diabeti që gjason me atë të fëmijëve, por paraqitet të këtë rriturit. Për shembull, mas moshës 40 vjeçë, mundet me qenë
ky lloj diabetit i njoftur si LADA, që me njëherë ka nevoj për insulin, jo me terapi perorale. Ajo që ka është të rëndësishme të këtë diabeti, përveç që është një smundje shumë me një prevalencë shumë të madhe, jo vetëm në vendin tonë, por edhe në mbarë botën, është sepse po vjen duke u rritur, edhe jo pse tani po diagnostikohet më letë, po përshkak se po rriten faktor të rezikut e një prej tyre obeziteti. Më thonë, jeta sedentare, mos aktiviteti fizik në këtë rast, ushqimi jo i mirë ose ushqimi jo i shëndetshëm, e favorizojnë paraqitjen e hershme të smundjes, normalisht edhe me komponentën gjenetike. Po nuk do të thotë që po patë dikend në familje, ju gjithqysh do të keni diabetin. Hynë deri tek 15% i rezikut për të pasur smundjen. Mirë po ajo që ka është ma e rëndësishme është, do më thonë, ulja e peshës për të mos pasur këtë rezik për të fitu smundjen, sepse aji është faktori kryesor. Trajtimi zakonisht fillohet me ushqimin e shëndetshëm, ne e quajmë si bazamenti i trajtimit të smundjes së sheqerit bashkë me aktivitetin fizik. Kështu, gjatë përshkrimit duket si shumë e thjesht, ose që munden me aplikut se cili njeri, por në fakt është më e vështira, sepse shpesh ndodh që pacientët nuk arrin me ndryshu stilin e tyre të jetës me të cilin ka njetu deri sa nuk e kanë pasur smundjen. Dhe kjo shpesh ndodh që paraqet një vështirësi në trajtim, si për mjekun ashtu dhe për pacientin, sepse mjeku mundohet me fjalet më të thjeshta me vetëdijsu pacientin, që këtu është pjesa kryesore, sepse sheqeri ka më rritë nga ushqimet cilat kanë sheqerna apo karbohidrate, dhe në anën tjetër nuk e ka këtë këshill gjatë tanë kozë, dhe risa jeton e krynë vizitën edhe këthejet në shtëpi. Prandaj, her pas here, e shohim të arsyshme, ose gjdo fillim vizitet e pacientet me diabet, të përqëndrojemi spari të ushqimi, të afusim në pjesën e sigur që këta pacienta e kanë informacionin e mirë të duhur, dhe pastaj të përqëndrojemi të këtë trajtimit, në cilën është pjesa ma e letë pastaj. Sa kanë komplikime këta pacient, du më thënë, në qofë se sheqeri nuk është i regullu mirë, sigurisht kanë më paracit mas pari problemet me shikim, që është komplikimi kryesor edhe maj hershëm. Pastaj vinë problemet me zemër, me veshk, me gjymëtyrë të poshtë me kryesir, sepse jo pse ka prioritet ma shumë këmba që njëhet sot për këmbën diabetike, qofë me ulqera, qofë me problemet tjera, po përshkak se gjymëtyrë të poshtë me janë rezik ma të madhë me tokën gjatecjes, edhe qoftë ndo një gurë apo materialet tjera cilat pacienti me diabet mund të mos vrej se po e dëmtojnë, qoftë në këpucë, qoftë gjatë kosë që e dothë pa mbathje. Pse? Sepse ndodhin dëmtimet që quen neuropati diabetike. Në thëmë, pacienti nuk mundet me ditë që kanë fillu dëmtimet, qoftë që nuk e perceptuan dhimbjen, ose prekjen, ose temperaturën. Ka ndodhë raste kur për shembull pacientët gjatë kohës që kanë flejt, kanë mujt me inze, këmbët me ato si pompa, gomet, me ujtë të nxehtë që fare nuk i rekomandojmë, por e gjejnë mënyrën për t'i ngrohë këmbët dhe gjatë natës nuk e kanë vrejt që këmbët janë djegur dhe në mëngjes janë ha plag. Kështu që problemë është të pacientët të cilët kanë neuropati, duen shumë të kenë kujdes gjatë kohës që ata mundohen me format të ndryshme për t'a fitu temperaturën, shkak se i kanë këmbët të ftofta, ose në qoftë se kanë probleme me dhimbjen, din të amenagjojnë dhimbjen, qoftë nëse dojnë të marin barna, gjithë mund të jenë në konsult me mjekon. Përveç ushqimit dhe aktivitetit fizik, tek trajtimi, tek pacientët që kanë diabet tip 2, kryesisht trajtohen me barna.
barnat janë të gjitha shpesh e cekik edhe këte dhe vazhdoj të them që goma e gjerë e medikamenteve të cilat përdoren për smundjen e sheqerit të gjitha janë në Kosovë. Po ashtu edhe trajtimi me insulin është, në më thonë, çdo shtëpi shëndeti, spitale është i furnizuar me insulin e cila jipet, në më thonë, sigurohet nga Ministria e Shëndetësisë. Barnat një pjesë të tyre janë pa pagesë, ato kryesoret në vërshtëpi shëndeti, edhe në kuadrët listës esenciale, ndërsa në pjesa tjetër blihet. Disa prej tyre janë më të shtrejta, disa janë më pak të shtrejta. Ku konsiston trajtimi? Tani në qovë se pacientët janë obez, është diabet tip 2, trajtimi konsiston me marjen e metforminës, e cila e ndimon kapjen e glukozës nga indet periferike, me një farforme dhe zvoglon rezistenca në insulin, gjithashtu edhe normalizon, do më thonë, sheqerin. Banat të tjerat, dytat me radhë, cilat më shpesh i rekomandojmë, janë banat cilat enzinsin sekretimin e insulinës prej qelizave beta. Tash të këpacientët tip 2, nuk është që nuk ka insulin. Ka insulin, por efekt shmëria veprimit kësa insuline nga indet është ma e dobësuar, ose vjen një kohë kur kjo insulin fillon më paksu. Ky është diabeti tip 2, që e rritë sheqerin, ndërsa diabeti tip 1, fare, thamë që nuk ka insulin. Dhe trajtimi është ekskluzivisht me insulin. Pra, përveç barnave sekretagog që i quajmë që enzisin sekretimin e insulinës për ta normalizu sheqerin, janë edhe barna tjera, shumë të rëndësishme që kisha dashtë mi cek dy prej tëre, barna shumë sofistikuara të cilat i blokojnë disa receptor në veshk që normalisht e marin sheqerin pasi e lirojnë me insulin, me urin. Blokuesit e këtyre receptorve bëjnë që sheqer më shumë të sekretohet apo të lirohet nga organizmi për mes veshkave. Diabeti konsiderohet sot si sëmundje e shekullet, ku zakonisht është sëmundje mjaft komplekse, ku në bazë statistikave të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, deri në vitin 2021, janë diku afër 537 milion njerëz të cilët janë me diabet, ku prej tyre kemi ne deri në 3 apo ne në 5 persona të cilët janë me prediabet. Dhe 48% e tyre pra nuk janë të diagnostifikuar ende me diabetin apo prediabetin të cilën ata vetë kanë, deri në shfaqjen e simptomave. Shkaqet kryesore të diabetit, shkaqet diabetit janë pra një sër shkaqesh të cilat ndërlidhen së bashku, siç është trashëgimia apo gjenetika, ku në bazë të anamnezës familjare nëse ne shohim se një pacient e ka dikë të familjes e cili ka diabet, atë predispozitat për më shpaq diabet janë më të mëdha. Sidomos në qoftë se pacienti mandej ka edhe një stil jetese jo të mirë, ka një ushqyerje jo të shëndetshme, një aktivitet fizik të dobët, dhe sëmundje tjera përcjellse, atëherë edhe këto të cilat janë shkaqe të cilat ndërlidhen dhe e bëjnë rrezikun më të madh për shfaqjen e diabetit. Obeziteti është njëra prej shkaqeve kryesore të shfaqjes së diabetit, ku pesha e tepërt ndikon në ndjeshmërinë ndaj insulinës dhe në rezistencën ndaj insulinës. Zakonisht pacientët të cilët kanë një BMI mbi 30, e cila pra llogaritet të mbaz të peshës dhe gjatësisë, atëherë pra ne kemi predispozita për diabet. Sidomos në qoftë se akumulimi i dhjamit është rreth pjesës së abdomenit, që ne quajmë edhe obeziteti central, atëherë edhe shkaqet është një prej shkaqeve kryesore të shfaqjes së diabetit. Mandje aktiviteti fizik, siç e thamë edhe më herët, është një ndër arsyet kryesore për shfaqjen e diabetit. Një jetë e dobët, jo aktivitet fizik, atëherë na ka bërë që të kemi një rrezikshmëri për në shfaqjen e diabetit. Po ashtu kemi edhe diabetin sekondar, i cili mund të shfaqet edhe në bazë pas smundjeve të ndryshme, pas trajtimeve me medikamente, zakonisht kemi raste edhe pas kimioterapisë apo kemi gratë që
persona të cilat pra kanë një diabet gestacional gjatë shtazanisë të tyre, pra kanë një diabet, gjasa që ato të shfaqin një diabet janë më të mëdha në të ardhmen. Mandi kemi dhe sëmundjet e pankreazit, pankreatitit, tumore të ndryshme, të cilat kanë më ndiku në mos prodhim të insulinës apo në prodhim të pakët të insulinës dhe në këtë rast do të kemi një rrezik të shfaqjes së diabetit. Ndërsa shumë pacienta nuk e dinë që kanë diabetin, nuk e diagnostifikojnë herët, nuk e, kanë simptoma për shkak që diabeti nuk i shfaq simptomat më njëherë, mirë po pas një kohë kur vetë se ka përparuar edhe diabeti atëherë dhe shfaqen simptomat, ku zakonisht është një etje e tepruar, zakonisht pra marje e sasisë së madhe të ujit, mandje kemi urinim të shpesh, sidomos gjatë natës, kemi një lodhje të pashpjegueshme, të cilat pra mund të ndikojnë si pasojë diabetit, po ashtu është edhe në humbje e peshës. Humbja e peshës është një prej simptomave të diabetit, edhe pse kanë oreks të mjaftueshëm pacientët të cilët kanë diabet, mirë po humbja e peshës është një prej simptomave të shfaqjes së diabetit. Kur këto kemi të gjithë, kur fillojnë të shfaqen këto, mirë po mund të jetë edhe pak vonë edhe në trajtimin e diabetit, zakonisht mund të trajtohet me medikamente, mirë po kur edhe diabeti përparon, atëherë pra mund të kemi edhe një duhet të kalohet në insulinë, varësisht edhe prej llojit të diabetit të cilin pacienti mundet me pas. Zakonisht pra menaxhimi i diabetit apo menaxhimi i nivelit të sheqerit në gjak është duke e rregulluar stilin e jetesës, duke pasur një ushqyerje të shëndetshme, duke bërë një përzgjedhje të ushqimeve adekuate të cilat janë me indeks glikemik të ulët, është shumë e rëndësishme që të merren ushqime të cilat kanë një indeks glikemik të ulët, për shkak se ato edhe pas konsumimit të tyre niveli i sheqerit në gjak do të shkojë duke u rritur gradualisht dhe në këtë rast do të kemi edhe një stabilizim të vlerave të sheqerit në gjak. Po ashtu është edhe aktiviteti fizik, zakonisht rekomandohet 45 minuta ecje pa ndërprerje të pacientët e rritur, ndërsa deri në 60 minuta tek ata të cilët janë deri në moshën 14 vjeçore. Po ashtu është menaxhimi apo marrja e duhur e karbohidrateve. Karbohidratet janë esenciale për më pas energji, mirë po duhet të merren në sasi të kontrolluar edhe në proporcion me proteinat dhe me yndyrnat e shëndetshme. Nuk mund të themi se duhet të largojnë komplet karbohidratet, ajo nuk është zgjidhje e duhur, mirë po duhet të merren në sasi të duhur dhe siç e tha pra në proporcion me proteinat dhe yndyrnat e shëndetshme. Mandej menaxhimi i tyre pra bëhet duke pasur edhe një trajtim të duhur me një endokrinolog apo me një nutricionist, ku në mënyrë që të kemi një dieta të shëndetshme dhe të cilat janë të personalizuara për pacientin, në mënyrë që të kemi ndikim edhe tek normalizimi i këtyre vlerave të sheqerit në gjak. Po ashtu është rëndësishme që gjithmonë të mundohemi që t'i largohemi ushqimeve, sidomos ushqimeve fast food, të cilat mund të themi se janë trend tash kove të fundit, duke u bazuar dhe një jetë sedentare cilën neve që kemi, atëherë edhe ushqimet fast food ndikon janë, mund të themi që janë ndikon rreth 80% karbohidrate dhe yndyrna dhe nuk kanë fare proteina cilat janë esenciale, atëherë edhe do të kemi rritje të menjëhershme të niveleve të sheqerit në gjak. Ndërsa diabeti tek fëmijët është një çështje shqetësuese, ndërsa incidencat janë në rritje në nivel global. Përjashtimisht, diabeti tipit 1 është më i shpeshti tek fëmijët, ku sistemi imunitar i trupit shkatron qelizat e insulinës në pankreas. Kjo kërkon trajtim me insulinë dhe menaxhim të kujdesshëm për kontrolluar nivelet e sheqerit në gjak. Përveç trajtimit me insulinë, edukimi dhe mbështetja e familjes janë thelbësore në menaxhimin e diabetit tek fëmijët. Ndërkohë që diabeti mund të jetë sfidues për fëmijën dhe familjen, një qasje e përshtatshme dhe bashkëpunim me ekipin mjekësor mund të ndihmojnë në sigurimin e një jete të shëndetshme dhe të lumtur për fëmijën me diabet. Ne si familje kemi 7 vjetë gjysë që të cilën e vajza jonë është diagnostikuar me diabet tip 1, të cila të këta fëmijë të ndëvarën plusisht nga insulina. Qëka do të thotë kjo? Kjo do të thotë që mbas çdo ushqimi, mbas panimit të karbohidratëve, sheqerave, atëherë jemi detyruar që ky fëmi duhet të marrë në mënyrë të jashtme insulinë. Këta janë këta fëmijë që të konsiderohen fëmijë me apo diabet tip 1, që po thuajse në Kosovë kemi diku një 700 fëmijë, janë varen plusisht nga marrja insulinës.
sfidat janë të shumta, të nis vetëm jo vetëm për individin, për pacientin, por edhe si familjar. Obligimet janë të shumta për shkak se fëmia si fëmijë ka dëshirë që të ushqehet me rregull, të ushqehet në kohë të caktuar, dhe po ashtu kjo ka obligim që për prindin të matet njësia e glikemisë apo sheqerit në gjak para dhe mbas çdo ushqimi. Kjo e bën pak sfit këtë smundje apo trajtimin e smundjes në veçanti, për shkak se matja e insulinës është sfit në vetvete. Të them drejtën pse është sfit, për shkak se deri tani ne në mënyrë vetanake si familjar jemi detyruar që të gjejmë zgjidhje. Shteti apo ministria deri më tani ka bërë pamjaftueshëm për të siguruar këta fëmijë që të kenë një marrëvajtje të kësaj smundje. Duke ditë që kjo smundje ka një kosto familjare. Kosto të mirëmbajtjes, kosto të ushqimit, kosto të jetesës dhe të kujdesit. Çka ku do të dalë? Kosto matja, që është matja klasike e glikemisë, që përpara është bë me shirita, do më thonë këto i kemi, unë i kam në dorë, që unë tani të vajza ime nuk i përdori, po desha vetëm të demonstroj, ku matja me shirita, që është forma klasike e matjes, e cila është shumë e dhimshme. Kjo është shpusi, shpimi, ku bëhet në majët të gishtrinve, dhe pastaj miret kjo lanceta, apo shiriti, dhe vendoset në këtë senzorin, në matësin. Bëhet me matje që është matja klasike. Do më thonë, kjo është forma, dhe shë ta sëpëgoj. Do më thonë, basë gjdo shpimi, bëhet me pikën e gjakut, që është shumë e dhimshme. Do më thonë, është forma e vjetër, është forma klasike, që është për një fëmijë, është tortur. Jo vetëm që është rreziku infeksionit, ka dhimbje. Matjet janë më të pakta, janë dhimbshme dhe janë me gjak. Një fëmijë kur është e gjakun 4-5 herë në ditë, 10 herë në ditë, është traumë e madhe. Fatmirësisht, teknologjia ka hecë dhe tani matja bëhet, domethënë, me senzor. Bëhet mjafton që të kemi freestyle libre, vendosim të fëmijët, po dhe të tritën, po kryesisht të fëmijët, vendoset senzori, dhe kjo aparatur ka mundësi që të saherë që të kesh nevoj, që a lexosh fëmijës glikemin. Edhe kjo i bën matjet gjatë krejt ditës, por edhe alarmon, edhe kur bjen, por alarmon edhe kur ngritet. Kështu që ne si prind, jo vetëm ditëm, por edhe natën, që është sfida shumë e madhe për familjarët, që mos të prishet gjumi fëmijës, mos të razohet fëmija për matje me gjak, me shpim, është senzori që e matë, vendoset një herë në dy javë, që kuptohet është i kushtueshëm. Domethënë vetëm këtë senzor që i blejmë na si familjar, kushtojnë afër 70 euro. 65-70 varet. Ne unë i marr prej Zvicrës, që më kushtojnë dikun 73 franka. Plus, domethënë transporti këtu ka sfida të veçanta, po ka familjarë që nuk kanë mundësi t'i paguajnë këto. Që unë mendoj që duhet si shtet, duhet mendoj që edhe këtë formë që letoj leximin, të paktën leximin. Se tani kemi edhe pompat, që kanë dalë pompat insulinike, që gjitha shtetet në Evropë i subvencionojnë të fëmit, edhe të pacientet. Është pompa insulinike, vendoset një aparatur, vendoset patroni me insulin, bëhet matja në mirë automatike, por ajo ka një mrimbajtje mujore, dikun 3-400 euro në mujë, që është ka një kosto. Përveç blerjes aparaturës, ka një mrimbajtje dikun 3-400 euro në mujë. Por, të pakten, është një thirrje publike, është hapta si prind, si familjar, po flasë, nështë ta kam drejt në flasë në emën në gjitha të familje, që në 600 familje, që të pakten ministria të sensibilizohet, të mlidhet një grupë punus, të vlerësohet situata, që ose ka nevoj edhe ne si prind, të pytemi, të këshilohemi për sfida që i kemi dhe për kostët minimum një kosto mujore tek një fëmijë me diabet me senzor për flas dhe me
me insulin, dikun kosto minimale mujor është 200 euro. Këto ne i bartim gjithë. S'po flas plus të fëmijët që duhet vjojnë mësimin, duhet vjojnë shkollën. Ata fëmijë duhet kanë një kujdestar, ata fëmijë duhet kanë një përcjellje, ata fëmijë duhet që dikush t'i monitoron gjatë ditës, se nuk mujmë fëmijën ta lëmë në shkollë për 4-5 orë dhe as kush të mos ta monitoron. Duhet një kujdestar, duhet një që ta përcjellë, të paktën nëse ka lart shqeqerin apo glikemin, nivelin e shqeqerit në gjak, duhet ta korrigjoj me një insulin që ka veprim shpejt. Apo qofse ka ult, a i fëmi ka të dridhura, ka djersitje, ka plokshti, ka lodhje, ose që azot mundet deri në kom me ra, diabetike. Atyre është shumë gjendje vështirë, kështu që ne rrezikojmë shumë. Në dhënë, është një smundje që kërkon impenjim, kërkon angazhim, jo vetëm familjar, por edhe institucional. Do më thonë, gjithë thirjet shkojnë për institucionet që këta fëmi që janë këti vendi, jenë fëmi që duhet që zgjatët dora e ndimes. Se fundit, jenë fëmi të këti vendi edhe do të kontribuojnë për këtë vendi. Është mundje që menagjohet, po qofse nuk lihet për menagjim, qofse nuk lihet, nuk miren masat që janë të kohës, do më thonë, me insulin, që ka ndarë gjenerata të reja të insulinës. Nuk njaftëm vetëm dhanja e insulinës, si ndim për shtetit, por ka ndarë metoda dhe mjetët të cilat e monitorojnë dhe e kontrolojnë nivelin shumë më mirë të insulinës, atërë të këta fëmi nuk do të kemi të lëshë, se dje si diabeti qëfse lijet pa monitorim, qëfse lijet pa kontrol, nuk dë vretë me njëherë. Ose mundje që shkakton nefropati, dhe më thonë, dëmtimin e veshkave, dëmtimin e syve, shqeqimit, humb shqeqimin, shkatrimin e enëve të gjakut dhe shkatrimin e organizmit në tërësi. Kështu që apeli si prind, pasi edhe me profesion jam mjek i veterinarisë, nuk po du të futëm me thellë, atëherë apeli im është që institucionet të mlidhen, të bëjnë një grup punus, është mundje e cila duhet futet në kategorinë A. Çka do të thotë kjo? Këtë do të thotë që duhet të ndimohen dhe duhet të subvencionohen si senzorat, po edhe pompat insulinike, ku kretë bota moderne i subvencionan. Dieta për fëmijët me diabet përfshin një kombinim të ushqyerjes së shëndetshme dhe monitorim të kujdesshëm të karbohidrateve. Disa këshilla të rëndësishme përfshin kontrollimin e sasisë së karbohidrateve, ushqyerjen e shëndetshme, monitorimin e nivelit të sheqerit në gjak, aktivitetin fizik e të tjerë. Tek fëmijët është diçka më komplekse, shkaqja e diabetit është një sëmundje më komplekse, për shkak se edhe mosha e tyre është një moshë më delikate, është në periudhën e rritjes dhe kemi shumë raste kur kemi fëmijë të cilët kanë diabet, ku kemi diabetin e tipit 1, diabetin e tipit 2, ku zakonisht më shpesht është diabeti tipit 1. Diabeti tipit 1 është shkaku kryesor është trashëgëmia apo anamneza familjare. Dhe në këtë rast nëse këta fëmijë kanë pasur një antar të familjes se li ka diabet, atëherë pra mundësia për një shfaq diabet është më madhe dhe në qovë se mandi i ka edhe shkaqet tjera, si që përmendëm njëjtë si kurse edhe të rriturit, të obeziteti, pesha, mandi i kemi edhe aktiviteti fizik edhe të tjerat. Mirë po, tek diabeti tipit ne, atëherë sistemi imunitari fëmijës nuk i nje që lizat beta të pankreaset dhe i sulmën dhe i shkatrën ato, dhe në këtë rast nuk kemi një prodhem të duhur të insulinës, apo nuk kemi prodhim fare të insulinës, dhe në këtë rast kemi lira të larta të sheqerit të gjak dhe trajtime duhet të bëhet gjithsesi me insulin, mirë po duke pasur edhe një ndihmës edhe me reagimin me ushqime të shëndetshme, me një dietë të pasur dhe me një aktivitet të duhur fizik. Ndërsa diabeti tipi 2 është në rritje, kohëve të fundit është tujse në rritje, për shkak që në fëmijët nuk po mund që të menagjojnë marrjen e ushqimeve, për shkak ndoshta edhe prindërit kanë një jetë më të ngarkuar dhe nuk po munden atë shumë të fokusohen
rritjes së fëmijës, atëherë edhe në këtë rast, pra kemi mos ngrënje të ushqimeve të shëndetshme, marrjen e fast foodeve, marrjen e karbohidrateve, ushqimeve të pra ushqimeve me shumë sheqer, ushqimeve me shumë yndyrë, atë në këtë rast gjasat për më shfaq diabeti janë shumë të mëdha. Dhe në këtë rast këta fëmijë nuk po kanë aktivitete të duhura fizike dhe gjithmonë këto shkojnë duke u akumuluar dhe duke pasur një predispozita për shfaqjen e diabetit. Ndërsa të diabetit tipi 2 mundet të menaxhohet tek fëmijët edhe mohojnë një dietë të shëndetshme duke u bazuar në ushqime të shëndetshme, në një dietë personalizuar me sasi të duhur të karbohidrateve, të proteinave dhe yndyrave në kalorit të përgjeshme ditore dhe së bashku me bashkëpunimin me një endokrinolog, atër mund të kemi edhe një menaxhim të niveleve të sheqerit në gjak. Mund të themi se duhet që të kemi edhe një menaxhim të prindërve, menaxhimi i peshës dhe rritjes së fëmijës. Duke u rritur fëmija, janë pra pesha e caktuar cilën duhet të ketë në bazë të viteve ku ai rritet. Mirë po, në qoftë se kemi një diçka që po kalon në jo normalitet, po kalon në peshë më të madhe, po e shohim që fëmija ka akumuluar një sasi të madhe të vjamit, atëherë duhet të tregohet më shumë kujdes, duhet të trajtohet për shkak se mandej pasojat janë shumë të mëdha, sepse diabeti mund të themi se është një ndërshkaktor shfaqjen e shumë sëmundjeve pasuese në të ardhmen. Zakonisht mund të kemi probleme me zemrën, probleme vaskulare, probleme me veshkat dhe probleme të tjera, pandej probleme me gjymtyrët, të cilat mund të vijnë deri te gangrena dhe amputimi i tyre, dhe në këtë rast pasojat janë shumë të mëdha. Prandaj menaxhimi i diabetit është esencial, si për të rriturit ashtu edhe për fëmijët, sidomos për fëmijët të cilët janë në mosha shumë të vogla, për shkak që ata janë ende të rinj dhe kanë një jetë përpara që duhet ta jetojnë dhe ta kenë të shëndetshme. Mirë, po me menaxhimin, me endokrinolog dhe me nutricionist, ata gjithçka mund të shkojë si duhet. Për shkak që simptomat e diabetit, të cilat fillojnë të shfaqen, kanë me ndiku shumë jetën e njeriu, si në jetën e fëmijës, si në jetën e të rriturit, për shkak se mund të ndikojë edhe në përqendrimin e tyre në shkollë, në përqendrimin e tyre në punë, mund të ndikojë edhe mund të ndikoj edhe pra në shfaqjen e sëmundjeve si thash më herët të tjera, do të ketë një lodhje të pashpjegueshme, nuk do të jetë në gjendje që të përqendrohet në të gjitha aktivitetet të cilat i bën. Prandaj duhet që të apelohet edhe duhet që të kemi një informacion se si duhet të ushqehemi, se si duhet që të ne të menaxhojmë nivelin e sheqerit në gjak, dhe që është më rëndësishme edhe të parandalohet duke pasur një dietë të shëndetshme, të pasur në ushqime të shëndetshme dhe një aktivitet fizik të duhur. Në përfundim, diabeti është një sëmundje e rëndë, por me menaxhim të përshtatshëm dhe mbështetje të duhur, mund të jetoj një jetë të shëndetshme dhe të lumtur. Edukimi, ushqimi i shëndetshëm, monitorimi i rregullt i nivelit të sheqerit në gjak dhe bashkëpunimi me ekipin mjekësor janë çelësi për menaxhimin e suksesshëm të diabetit. Le të punojmë së bashku për ndihmuar ata që jetojnë me diabet në udhën e tyre drejt një jete më të shëndetshme dhe të qëndrueshme.